Gjykata franceze e Kolmarit e hodhi poshtë kërkesën sërbe për ekstradimin e ish komandantit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës për zonën e Dugagjinit Ramush Haradinaj, të cilin prokuroria sërbe akuzonte për krime lufte. Kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Haradinaj mbahej në Francë në liri me kusht prej 4 muajsh, pasi u arrestua në aeroportin e Bazelit, mbi bazën e një fletaresti sërb të vitit 2004. Ura sa du mbëll, është refuzue kërkesa për ekstradim. Pra që nga tani jam i lirë, shkoj me marë pasaportin në Strasburg, që është ende në polici, po jam i lirë me u këtë në Kosovë. A do të këtë njësot brenda ditës në Kosovë? Po shpeshoj që më rrimë me orare, po beshoj, po. A është një fitore e radhe, si Kosovës në këtë rast ka shi sërbis? Ja në hukë 4 mujë ko, nuk është po e pakt, është e qmushme. Me gjithate, ta quin këtë përbalje, shqiptarët kanë fituar. Pas marjes së lajmit më njëherë nga rrugët e Prishtinës filluan festimet, sidomos para selisë së Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës. Në ndërkohë analisti Arsim Sinani vlerëson se lirimi i Haradinajt ka qenë i pritshëm. Por Ramush Haradinaj ka fituar 2 procese në Hag, edhe mendoj kanë qenë procese të vështira, kur i ka fituar proces kjo në Francë ka qenë vetëm që e ka vërtetuar, Ramush Haradinaj është lider i Kosovës, ai kthehet Kosovës, procesi ka qenë i padrejtë, Franca e kuptoi këtë dhe me argumentet të cilat i mori Franca, do të thotë pa që Ramushi është do të thotë i pafajshëm dhe e vërtetuar. Toj, këtë unë e kom prit, francezët e kanë ndru kursin e politikës dhe janë miq me shqiptarët dhe nuk mund bëjmë veprime si që dëshiron Serbia. Kështu që lirimi i Ramush Haradinaj është vetëm vërtetim i luftës së drejtë që ushtria qlirimtare e Kosovës e ka bërë dhe unë e përgëzoj zotin Haradinaj dhe i dëshiroj këthim për shkak se i ka mungu skenës politike në Kosovë. Edhe qytetarët e Tetovës i janë gëzuar lirimi të Ramush Haradinajt dhe këthimi të ti në Kosovë. Kënaqësi e madhe është ai. Ajo është lumturi e madhe, kemi ditë se do të ndodhe kjo gjë, kështu që është i pafajshëm. Besoj se drejtësia do dalë në pa. Shumë mirë. Jemi falë, jemi të kësovë. Që të pritot e shumë bëllaj. Me shumë kënaqësi e kemi pritë se do lirohet. Pak siguri 100% s'kemi pasur me shumë kënaqësi. Na vjen mirë shumë, jemi të lumtur. Po shumë mirë e pritëm, u gëzuam shumë. Se s'pat problem tjetër komplikum, që ajo ishte maknësi. Lidhur me lirimin e Haradinaj, telegramë urimi ka ndërguar edhe krerët e shtetit shqiptar dhe shumë personalitetet të tjera të ndryshme. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi se vendimi i gjykatës së apelit në Francë për lirimin e Ramush Haradinajt është i turpshëm dhe skandalos dhe mbi të gjitha i motivuar politikisht.